Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit, të nderuar teleshikues, mirë se vini në emisionin Kandili, bashkarisht me mikun tim Halil Avdulli, rreth temas, paksa e çuditshme, por realitet që do të trajtojmë, mallkimi i jetës. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin Allahut, më shiruesit, më shirëbërësit. I përshëndes gjithmonë shikuesit, faleminderit prej teje. Elo Zotin të na i pranoj gjitha përpjekjet tona të këtij muaji të bekuar dhe inshallah ky Ramazan bëhet një sebeb me dashur jetën edhe më tepër. Ndoshta është pjesë pak edhe kulturës, është ndërtuar një farë kulture edhe fetare, një farë forme e mallkimit të jetës. Ka njerëz që nuk e dojnë jetën ose mallkojnë jetën për shkak të fatkeqësive, vujtjeve, vështërsive të jetës që edhe mua më i kuptuan këta njerëz, që ndoshta, si më thon, jeta nuk ka qenë drejt me ta dhe kanë vujt shumë për jetës, dhe ndoshta për shkak të vujtjeve të fatkeqësive krijojnë një farë qasje negative ndaj jetës. Por unë mendoj që problemi që na duhet të diskutojmë është kur dikush motivohet fetarisht për me mallku jetën ose për me çortu jetën ose për me thonë se kjo jetë nuk i takon muslimanit, muslimana i na ardhë vetëm me hijen këtë botë, kjo botë është e pabesimtarëve, na kena ahiretin, si far çasje të cilat po thamë edhe një herë mas pak ti çdosh me qenë të motivuara fetarisht. Kështu që ata që motivohen kësaj nuk është problemi që ata veç kanë çasje negative ndaj jetës, problemi kur ata e përzin fen, kur ata e përdorin fen për me qërtu jetën dhe kjo, mendoj se jo veç ju krijon problem atyne, ju krijon problem edhe fes. E kështu që ne është mirë me, si më thonë, me pastru një herë për gjithmonë qasin e fes të ndaj jetës. Tani njerëzit, si më thonë, është qështje tyne private, qëfar pikpami krijojnë për jetën. Normal, na këshim dasht që ata me kriju pikpami pozitive, por jo të motivuar nga feja, jo me përdor fejen për me mallku jetën, sepse kjo i bën dëm dhe kjo krijon një farë paradoksi. Zoti i madhreshëm e krijoi botën, e krijoi jetën, na sillin këtë botë dhe tash hajde kjo botë spudashka, kjo botë është e like kështu me radhë. E para punës që është me rëndësi me nda në shpjegimet tona fetare është fakti se Zoti i Madhreshëm, kur fol në Kur'an, fol ndaras në mes dunjas, botës dhe jetës në këtë botë. Është mirë me bo këtë dalim, sepse Allahu i Madhreshëm, kur fol për botën, kur fol për jetën në këtë botë, dhe më thonë fol në dy variantet. Jeta në këtë botë është e ndërtuara mbi bazën e duarve tona. Zoti është e vërtet e kritikon, e qërton shpeshher jetën e kësaj bote. Sepse këtë jetë e kemi ndërtu ne, këtë jetë olt e kemi bon ne. Dhe kjo, si me thonë, Zoti nuk e knaqë. Zoti ka kërku pej nesh me bon një jetë matë lartë, jo që si jetë, jo jetë tolt, jo jetë paparime, jo jetë me trati, jo jetë me po më jetë me fisnikri, jetë me besnikri, jetë me parime dhe vlera. Nëse një jetë ndërtohet me parime, ndërtohet me vlera, sigurisht që ka vlerë dhe peshte Zotë i Madhreshëm. Nëse i vreni ajetet e Koranit fisnik, Allahu i Madhreshëm kur folë për botën, gjithmonë folë në kuptimin pozitiv. Rabbena atina fi dunja hasene, o fi lakhirat e hasene. O Zotë, në jep të mirat e kësoj bote dhe në jep mirat e botës tjetër. Asni ajet në Koran, kur fol për botën, nuk fol në kuptimin negativ, gjithmonë fol për kuptimin pozitiv. Pse shtrohet pyetja? Sepse bota është mundësia që Zoti ja dha njerëzit. Tani, mënyra që është ne i qasemi botës, e krijon jetën e kësaj bote. Mënyra ne që është i kuptojmë sprovat, mënyra që është i trajtojmë porositë e Zotit mëndushim, kje bën jetën dhe si rezultat, shpesher i paafësis njëriut me bo jetën, njëriut ka bo jetë oltë. Dhe kur ka bo jetë oltë, Allahu i Madhnushëm ka kritiku këtë jetë oltë. Normal, nëse Zotin nuk nga ka silë në këtë botë, me bo jetë oltë. Me bo jetë, për shambull, të pushtumë, në thundrën e armikut. Me bo jetë, për shambull, panderë, me bo jetë me trati, me ndërtu familje
me rana, me dëllovere, me gjërat tila. Ajna ka sillën këtë botë me jetu me dinitet, me jetu me nderë, me jetu me besnikri, e kështu me radhë. Qysh mund të themi, qysh mund të mallkojmë këtë botë, kur ne besojmë që për të shku në botën tjetër du të mirë në për këtë botë. Dhe mënyra qysh na jetojmë këtë botë e determinon fatin tonë në botën tjetër. Prandaj, gabimi por, mendoj që është bo prej disa fetarve, është kur janë shkput këtu dy botëna. Nëse i veshtroni muslimanët e kohës të pejgamberit a.s., ata nuk kanë bo dallim mes kësoj botë dhe botës tjetër. A, kjo është një botë. Në realitet, mënyra që shë ofron Kurani, fisnik, mënyra që shë ofron besimin e botën tjetër, e ofron si pjesë për bërë se e kësoj botë. Besimi jo në botën tjetër, në fakt, ka impact në këtë botë. A bëmë e bo një pytje, kur na themi botën tjetër, në qëfar mënyre flasim na për botën tjetër? Ne flasim për botën tjetër, në kuptimin që ati është një botë ku keme dalë me dhonë logari. Është botë e logari dhënjes. Do me thonë, fakti se keme dhonë logari në atë botë, do të me qenë ma vigilent, ma të kujdeshëm në këtë botë. Ekziston një pytje filozofike. A kjo botë u bo për atë botë, a ajo botë u bo për këtë botë? Cila është cili, cila është qëllimi? Ka shumë mendimtar islam që mendojnë se ajo botë u bo për këtë botë. Do me thonë, kjo është esenca. Ajo botë u bo si shpërblem, ose si me thonë, si një mekanizm për me bo njëri më të vëmendshëm në këtë botë. Do me thonë, kujdes, sepse ti kime shku në këtë botë. Kjo i ngjan sikur kur hin njëri në supermarket, edhe ty i marë ata artikuj, gjithmonë e ka në mend që në fond të ti është ai skaneri që të me i kalu. Edhe ti normal, kur ti mbledh ato senat, gjithmonë e kshyr xhepin, e kshyr takatën, se duhet me i kalu në fund atje në llogari. Mos ti shkon në llogaria në fund atje, ku më di çu kishim mush. Domethënë, ajo na mon neve me qenë më të vëmendshëm, më të kujdesshëm. Kështu që çësia e parë mendoj që na kene nevojë me dallu është bota dhe jeta e kësaj bote. Kurani fisnik fol për botën ekselencë, bota është mundësi, edhe mënyra se si ne i zbresim mësimet e Zotit për këtë, në këtë botë, këto ndërtojnë mrapa edhe jetën. Është edhe një gjatë tjetër në semlejan. Ajetet e Kuranit fisnik, thonjet profetike, janë sikur shenja në komunikacion. Kur na tërhiqë Zotit vretjen, kujdes mos ju mashtroj kjo botë. Kujdes kjo botë mos ju shkput me Zotin. Okej, punoni, gjallnoni, jetoni, mos ju shkputni me Zotin. Sepse mësimet e Zotit ju duhen për me bu jetën e mirë. Do të mi kuptu këto tekste si kur shenjat e komunikacionit. Kur jetë u vozit veturë dhe hinë një zonë të rrezikshme dhe ta qetë shenjën e rrezikut, a duhet mu nalë, a duhet me shtu kujdesin? Zot mu nalë, nuk ka shenja mu nalë, shenja është me shtu kujdesin. A jetët fisnike, ku Zotin e tërhek vretjen ndaj gjërave eventualisht të këshia të kësoj bote që mund të na mashtrojnë dhe të na shkëpusin nga Zoti. Këto a jetët nuk synojnë mu nalë besimtari, me thonë valla, mu su munoni për gjallë, se këna me deke, s'ka ku gjëpi kësoj bote, kjo botë së shte jonja. Nuk është qëllimi këtë në ajeve dhe kështu, kjo është keqkuptim, kjo është kur ta qetë një shaj në komunikacion, kujdes ti nalësh. Aja nuk është mu nalë, aja është ti me shtu kujdesin. Ne, kur e lezojmë fejn, feja nuk në thotë mu nalë, feja nuk në thotë me braktis jetën, feja nuk në thotë mus me dasht jetën, feja thotë shtone kujdesin, shtone vigilencën, punoni, gjallnoni, duje fëmin, duje jetën, është normal me dasht jetën, por me kujdes. Me qëfar kujdes është ruhet pytja? Kujdesi por është mos me harru kur Zotin e madrishëm, mos me shput lidhjet tona me mësimet e Zotit asniherë. Për herë me i pasën vëmendje mësimet e Zotit, dhe dyta, për herë me besu edhe një botë tjetër. Për herë ideje logarithonjes në botën tjetër, me na përmisu në këtë botë. Në këtë botë mu sjell në asë forme që kemi me dhonë logari për gjdo vepër që kemi bonë këtë botë. Me ndoni pak, nëse ti kini njëri që jetën këtë botë, i lidhën me mësimet e Zotit, edhe i vëmendshëm se ka me dalë para Zotit me dhonë logari. Mërni me menë, sa brillant i shkon kë njëri në këtë botë, qëfar jetet kanëshme kësh bonë, sa i mirë i shkon me pasë familje, me pasë në lagje, me pasë
shtet. Ky njëri është, domthon, burrës e gruas, njeriu më i lumtur dhe më i këndshëm i kësaj jete. Subhanallahu, e kemi na gjithmonë shumë lëtyrën më të mirë kena profetin Muhammedin alayhis salam. Por jo vetëm profeti, por edhe gjithë profetët që kanë ftuar në të njëjtën pikë me të cilën Zoti Xheleshanu e kalon njeriu që wastakhlafakum fiha inni ja'ilun fil ardi khalifa, unë po bëj një mëkambës në tokë. Wastamarukum fiha, dhe ai Allahu Xheleshanu ju vendoi në tokë që ta ndërtoni atë tokën. Wala tufsidu fil ardi, mos shkatroni në tokë. Kur ndalmi edhe i shqyqojmë ato kontekstet kuranore dhe hadithet profetike, e shofmi jeta e profetit Muhammedit a.s. Për që di, për kundra asojt që disa fetar, do të kisha me thonë kapën në jetet, në hadithet për nga merit a.s. Por këto është ajo problematika me madhe që ndodh, apo që i bajmë padrecin matë madhe, do të kisha me thonë fejes spari, ku besoj që na musliman kogjën një farë logaria atje të aj skeneri që e teke, kemë para Zotit edhe para njerëzis, për arsye se jemë ka e paraqesmi qështjen e dunjos dhe të jetuarit, ku i kena përzi këto kuptohet, në formën më agresive, në formën me cilën me të vërtet besimtarin, pos konteksteve se si shprehin fetarët, ma më i rëthohë kura në shkuha ma shpejt me vdekë. Edhepse, për nga meri a.s. e dim që ai ka shfridzu jetën e ti maksimalisht për logari, kuptohet. Dhe kam jel, dhe ashtu si qna kam soa dhe për nga meri a.s. që kjo dunjo është bafqe me të cilën do të mjelmi, dhe qëfar do të mjelmi atje do të kormi. Feme jamel mithkale dhe rretin kajre jera, kush e ban një të mirë, atë ka me e pohën, o kush e ban edhe një të keqë, por në gjithë sa grimë, sa qoftë, do të ashofe. Faktikish, kjo bota është ajo me cilën është suksesi jonë, është ardhëmëria jonë, edhe është ajo me cilën karshi Zotit, ose e fitum gjenetin, ose Zot në rrujë, më baroj puna jonë. Edhe për atë qudia është, nga fetarët, kur del me pretekstet të cilat, për fat të keq ndodhin keq kuptime në tekste edhe në ajete. Ku edhe një pik tjetër, është që pa tjetër nga besimtarë duhet me e kuptohen, që ështëja e jetës së njeriut, më përgjësi, na jetojmë kogjo jetra dhe na jena gjithmonë na për tranzicionit, të cilën duhet me i kalu, dhe gjdo tranzicion, ose gjdo kohë, ose gjdo vend, i ka ato shenjat në rrugë të cilët duhet t'ju përmbahemi pa tjetër. Na edhe një farë jetë e qojmë edhe mbarkin e nanës, më pastaj edhe një jetë e cila e ka emrin jeta e dunjozë, që është dhe 70-20 e disa e ka shkrujt, po ndështë edhe ma pak. Më pastaj është një jetë tjetër, është jeta e rinxalës, jeta e varezave, jeta e rinxalës dhe logarise, më pastaj jeta e cila ka përjeqmja. Dhe këto, une mendoj që na besimtartë fokusin do të me po pak matë edhe matë kujdeshëm në kuptimet e teksteve kuranore dhe profetike. Për arsye se në këtë formë, nëse ndodhë Zot na rujtë, këtë kuptim atëherës edhe rezultati do t'jese e gabim. Nëse këto bajmë logarin në regull me kontekstet kuranore dhe hadithet profetike, kuptohet me shpresë inshallah që edhe rezultatet atëherës në botët në tjetër do t'jenë pozitive inshallah edhe në Xhennetul Firdaus, pse jo? Mënoj e para punës është mallkimi nuk është gjuhë fesë. Hazreti Muhammedin a.s. me një situatë kërë e kanë gurzu, e kanë përbuz, i ka rridhë dhe gjaku, e kanë plagus në luft, dikush i ka thonë pëse nuk për i mallkon. Mallkimin në kuptonë për jashtim për i mshires Zotit madrishë. Hazreti Muhammedi ka thonë nuk jam dërgu mallkusë. Nuk është rulljim në malku. Kështu që hadithet në cilat thuhet se kjo botë është e malkuar dhe që kanë të përveç përmendje Zotit, mendoj që nuk janë autentike. Nuk është gjuhë e pejgamerit. Malkimi nuk është gjuhë e pejgamerit, alesinam. Edhe në raport me jetën, edhe në raport me njëzit. Kështu që ata që vërtet e dojnë pejgamerin, alesinam, do të me posë kujdes, mësë mi janë vesh një gjuhë të tilë, sepse s'fol kështu pejgamerit, nuk është gjuhë ati malkimi. Qështja tjetër, mendoj se egziston edhe një detaj rëndësishëm mënyrën që shë kuptojmë fejnë edhe jetën. Muhammed El Ghazali ka qenë një mendimtari jashtë zakonshëm. Në njërin për i librave ti e trajton shumë thellë këtë temë. A i thot kështu. A i thot njëriu i ka dy anë. Një anë e ka në lidhje me tokën dhe një anë e ka në lidhje me qilin.
njeriu besimtar, musliman, në raport me qilin i beson Zotit, edhe i beson mësimeve të Zotit. Edhe kur i drejtohet qilit, respektivisht Zotit, i drejtohet me për ullje, i drejtohet me nënshtrim. Është e vërtet, ne, kur të bëhet fjalë për mësimet e Zotit, kur bëhet fjalë për Zotin, kur bëhet fjalë gjithaja që është fe e pastër, ne me për ullje. Është Zoti i madhreshëm aty dhe do më thoni për ullemi. Ne kemi ruku, në ruku ne e ullim kokën, e ullim kokën për kë? Për Zotin e madhreshëm. Në raport me qilin, ne qilit i qasemi gjithmonë me për ullje. Sepse, Zotë normalisht, sepse kjo është, kjo e përbën besimin tonë. Anën tjetër, do të ishte fatale nëse me të njëtën logik i qasemi jetës, tokës. Edhe këto e problemi, këto është problemi disa muslimanëve, që logikën e për ulljes që kanë ndaj Zotin, veç e kthejnë në kohjen tjetër, gabim total. Pse? Sepse nuk dënë Zotit kështu. Zotit dënë për ulljen për balë ti, por ajo për ulljen ndaj Zotit, na bën shumë krenar ndaj tokës. Edhe që ka thonë ajnë Kuran? Wa sahara lakum ma fis samawati wa ma fil ard. Që ka në qejën tokë kam nënshtru për juve? Pra ndaj, muslimani është i nënshtruar ka qili, Zotit, dhe është zotri ka toka, edhe vetë si til du të musil. Nas një variant tjetër, gjdo interpretim tjetër, është i papranushëm. Nëse muslimani si dhe si vëbekt, si dhe si shkret, se nas dim, nas mundum, na, kjo është qasje, e shkret nuk e do feja. Feja nuk ka ardhme me i thur vargje varfnis, as me i thur vargje qenurit i shkret, këto janë interpretime, krejtësisht mund të kenë kontekstin e tyne në kohor që nështë apër rëthonat saktuar janë thonë, por nësë një variant nuk janë interpretime autentike që i dënë feja jonë. Pra ndaj, ne për balë jetës jemi zotni, dhe ne e themi gjithmonë, është aja maksime a njoftën, ju e dini ma mirë artin e vdekës sa artin e jetës. Do njëherë flasim shumë për vdekjen, me vdekë për Zotin, me vdekë për Zotin, ka dalë më rëbura, mas pari du të me jetu për Zotin. Na du të me ditë me jetu për Zotin. Tjetra për shamull, mu më bënsh për shtypje ka njëherë, Halil Efendi për shamull, kur ti vetës njerëzit që shki qëtë me vdekë për shamull, asë një farë opinionit të fetartë, ja me dekë të falë, ja me dekë në gjami, janë sezë, janë gjinushëm, ja krejtë. Krejtë është dakartë, krejtë janë përfundimet mira këtu, nuk për i kontestaj. Ama pse mos me thonë me dekë nartë tonë të punu? A nuk o vdekje mira, ja? Ose duke shënu në i liber. Ose ajo mos është pak e naltë. Pse për shamë me dekë njëri në familje ti me nërë? Pse mos me cilësu si një vdekje jashtë zakonisht e mirë? Pse njëri që vdes në fabrikë, të e majtë, të e siguru furnizimin e jetës? Pse nuk o vdekje mirë? Dhe me thonë, ne dumi me zgjernu pak kuptimin e fetaristëm për balë jetës. Zotrivi njerëzimit ka thonë, Allahi ma ka bo krejtë botë në gjami. Që ka bëdo ma shumë mi dhonë kuptim jetës, se sa dhe me thonë, ne mund të falimi ku do në botë. Ne mund të falimi qëfar do hapsire, pse? Tash logaritë që Zotë këtë tokë e bëri si tjetë si kur të ishtë një gjami. Subhanallah, të kja ditë, Zotë e boni tokën në gjami. Në atë aspektin tjetër, a mujmë ta kuptojme edhe këtë hadithin që o besimtar, ndesh qëndrove brendin e gjamis, ndesh je jashta, dije se për diri sa je besimtar, je në adhurim. Dhe kështu, ini gjajlun fil erdi khalifa, apo ajeti kuranor tjetër, më falni, ajeti kuranor që Zoti Gjellëshanuhu, o me khalektu lë gjinne o lë inse illa li abudun, nuk i kam kryu njerëzit, edhe gjinët për posë se të më adhurojnë. Ta është, subhanallah, nëse ndalmi edhe shqyqojmë me kontekstin e fetarizmit ton, të cilën për fat të keqë e kena koqët e kena ngushtuën, i cili i bjenë se, me i thonë në dikuj, ta është fetarje, i fali 5 kote namazit, edhe kur t'ja marrësht, t'ja logaritish me atë kontekstin e ti që që kuptan fenë dhe fetarizmin, i delë që dikuni, po thamë, ka 5 minuta me e logarit namazin, po këto tjerat me e logarit ka 10 shkokuj takvalokët për shemë, dikuni do t'i dalin një orë.
Por parashtrohet pyetja nëse shkojmë atë kontekst, që çështja e fesë që ka, domethënë, veç në çështjen e adhurimit, atëherë parashtrohet pyetja e mirë, çato 23 orë tjera ku janë? Çka janë? A Zoti po thotë që përposse për adhurim. Aha, atëherë ndoshta jep me kuptuar se çështja e fesë, na vëmë çamë këto, i mbushmi bateriat. I mushim bateriat në atë aspektin e çështjes së fesë, i nështrohemi krijuesit të qijve dhe të tokës, ku mormi leksionet nga ona e Zotit Xheleshanuhu dhe më pastaj dalmi jashtë në xhamin tjetër, më me thonën kështu e cila e ka emrin jetë dhe përballohemi me sfidat ku është lloj edhe adhurimi. Edhe pra kur ishte në kohën e pejgamberit alayhi salam, kur një njeri, i djali i ri, i pashëm, shtat madh kështu dhe e pan sahabët dhe thonë, ah sikur ki të ishte në mesin e atyre të cilëve do të luftonte për hir të Allahut. Tash kuptim nga ona e sahabëve rreth çështjes së fesë dhe fetarizmit. Pejgamberi alayhis salam çfarë tha? Tha, nëse është ka shkon ku punon për familjen e tyne, për familjen e tij, të ja siguron kafshatën, ai është në rrugë të Allahut. Nëse ai tenton që gjithmonë ta ushqeje vetveten e tij, familjen e tij me halal, ai është në rrugë të Allahut. Faktikisht kuptimi më i gjerë në aspektin e fesë. Edhe mendojmë që na këto do të medalën që mos të bëhet edhe rasti tjetër ku etse këtë puna e ka dhe njëherë na e kemi kohë atë trajtimin më mirë gati ta viktimizojnë ose ta trajtojmë çështjen nëpërmjet fesë, do të thotë nëpërmjet fesë ndalmi edhe tash të qërtojmë senet, apo tregohet në kohën e Aishës radiallahu anha, ka pa në disa të rinj, të cilët, edhe pse besimtar, por me sa shihet, do më thonë, në post hadithit, ose në post për cilës, të cilët mas shumë ti e kanë malkim jetën, ose të vepruarit e jetës këto, në këtë botë se sa për shembull që muj me ndërtuën. Derisa e pa kokën, veshja e tyne ishte ndryshe nga të tjerët, në formë të leckave të mbulum, por ka ona tjetër edhe të njëjtën kohë, kryet e tyne të varur nga asketizmi i teprum, do të kisha më thonë në këtë rast. Derisa than, o ja, isha po të çudit gjendja e tyne, tha me të vërtet po më çudit gjendja e tyne. Than, këto janë ata të shkallës së lartë, të çështje në çështjet e fesë. Tha vallahi me bilahi nuk është e vërtetë, sepse ka qenë i dashur i Zotit as vesh bukur. Edhe ka qenë krenar, edhe gjithmonë kur ka hesën me shtatin lart dhe nuk e paraqesin këta çështjen e fesë edhe fetarizmit. Edhe mendoj që në këtë formë na do të më qenë ata të cilët fetarizmit dhe çështjes së fesë apo edhe mallkimit të jetës nuk është nga sunetet e pejgamberit alayhis salam apo edhe nga ajetet kuranore. Na do të me mjell për me kohë atje inshallah. Ekziston edhe interpretimi laik i fesë, zakonisht edhe këtu në perëndim shpesh e dëgjojmë që mendoj se i kontribon kësaj çësies së vobeksis për ballë fesë. Një pjesë e perëndimorëve besojnë që feja ka ardhur si rezultat i dobësisë së njerëzit për ballë fenomeneve natyrore. Do më thonë njerëzit janë kanë të shkretë, s'kam pas që më thonë që me hangrë dhe hadet bohemi fetarë. Dëmanë një farë tendence në përmjet feje me arsytu që atë gjendjen e fështire, varfunet, pamundësin për bolë, do më thonë, fenomeneve të jetës. Këtë pretendim mas mirë e rëzën historia profetve. Profetet nuk ishin njerëz të shkretë, nuk ishin njerëz si me thonë të vëbekt. Ishin njerëz, figura, kishin një pjesë ty në fuqi. Lezojni surën Kef edhe lezojni me respekt historinë e Dhulqarnejnit. Dhulqarnejni është një personaj kuranor që i sundoj dy cepet e botës. Edhe Zoti full, dhe më thonë, në shkallën ma superiore për këtë burë, i cili, dhe më thonë, gjithane e botës e shpëndat dhe drejtsinë. Lezo historinë për shembull të popullit Sebe, po gjithë profetëve për shembull, edhe Davudit, Sulejmanit, që ishin njerëz, domethënë zotëri që sundonin edhe kishin pasuni edhe pronësi. Edhe shokët e pejgamberit, një pjesë e tyre ishin të pasur, një pjesë e tyre ishin tregtarë, domethënë
Keqasja e mjerushme, keqasja e mjerimit të disa muslimanve, mënoj që nuk po du me kritiku, sepse nështë a jetat t'imponën gjithë shka, por koncepti fetar duhet jemi shumë të matën në këtë aspekt. Dhe më thonë, kur flasim për fejnë, kur flasim për shenit tani, jeta si mbas feje është dhurata ma e qmushme që Zotë ja ka dhonë dikuj. Jetë, dhe më thonë, jeta është mundësi. Zotë ja ka dhonë jetë. Dhe më thonë, falë kësa jetë, e unë e ti sot flasim këtu, i shqiojmë gjithë të këtë të mira, bon, gjithë të beteja, gjithë të gëzime, gjithë të, dhe më thonë, përjetimet kësaj bote. Falë jetës. Me gjithë atë, Allahu thotë në Koran, وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ I kemi nderu bita ademit në detje dhe në tokë. I kemi nderu, faktikisht, i kemi pru një jetë. Janë disa gjërat që du të mi pasë parasysh. E para punës është, jo gjithë jetë është fatkeqësi. Po, jetë është edhe ashtu edhe kështu. Po, nuk është e tëra fatkeqësi. E dyta, në jetë dhuntit janë bazë, fatkeqësit janë përjashtim. Do më thonë, mos ta mallkojmë jetën, sepse jeta në përqindje të madhe është mirësi. Është natyre njeriu që si të godet një fatkeqësi, tani i harron krejt mirat, por më bo real, mirësit janë dominante një jetë. E treta, disa fatkeqësi janë rezultati duarve tona. Do më thonë, nuk ka faj jeta, as nuk ka faj Zoti, as nuk ka faj feja, as nuk ka faj kërkush. Faj kryesor janë, dhe më thonë, papërgjësia jonë për balë jetës. Dhe e funit, jo në gjitha fatkeqësit, dhe më thonë, jo gjdo fatkeqësi për herë është fatkeqësi. Edhe një fatkeqësi matë madhe të jetës, mund të ketë diçka pozitive. Vetëm që ka duhet, duhet një mendje edhe një sy i mprehët, për t'i pa edhe mirësit në mesin e fatkeqësive, sepse e kemi thonë edhe maheret, jeta është relative. Edhe një gjo matë mire mund të ketë diçka negative, po edhe një gjo që në shqinë parë duket krejtësisht negative, edhe në të mund të jetë diçka pozitive, por duhet një besim, duhet një mendje, edhe duhet një sy i mprehët i cili i vrenë edhe këto të mira në mesin e fatkeqësive. Edhe pikë tjetër që mua më shtohen, se nga natyra njeriu të kuptohet ashtë gjithmonë kur e godet, nëse marrme edhe një tavël të bardhë, do t'i apnojmë për ballë ti, dhe më pastaj vendojmë vetëm një pikë të zezë atë, fokusi të shkojë vetëm te pika e zezë, për kundër asoj që sa e madhe do t'i jese, për shembull, sa vend do të zoje bardhë, për shembull, dhe fokusi mbetet vetëm te pika e zezë. Por edhe një pikë tjetër është se natyrisht njeriu do të patjetër me qenë prej atyre të cilëve duhet me kërkuan, ajo e cila është për ta. Është për ta, por edhe të njëjtën kohë me tentuan që mos fokusohet vetëm tek ajo e cila është një zezë, ku ajo nga urtësia e Zotit që mundet me qenën, është se një mësim për një besimtar apo për një besimtare, nga fatkeqësit. Në realitet, për çdo problem që na ndodh në jetë, është nga ajo që na e kena bërë me durë tona, por në realitet është një përvojë e re, ku na nuk do të me mallku, por do të me falënderu se morëm diçka të re, dhe tash do të me vazhduam në klasën e dytë apo tretën. Vëllezër dhe motra të nderuara, jemi edhe në pjesën e fundit, ku lutë Zotin Xheleshanu që shpresojmë gjatë këtyre fjalëve, mos të jemi prej atyre të cilëve kemi mallkuar jetën, por përkundrazi e shohim këtë botë një vend me cilën do të mbjellemi, ku do t'i kormi sukseset në botën tjetër. Zoti ju nderoft, e shihmi deri në takimin e radhës. Selam aleikum.